Përshëndetje. Mirëseri në Krip dhe Piper. Unë jam Alfio. Unë Indriti. Edhe sot në kuzhinën tonë të mrekullueshme Krip dhe Piper kemi një recetë super fantastike. Kemi një recetë sushi sepse është moda, tani do të rrim edhe pak healthy, do të rrim pak lehtë. Me gjethe fiku. Me alga, oriz dhe avokado, gjithçka që ai përket kuzhinës aziatike. Fantastike. Me receta shumë e thjeshtë, ingrediente shumë të thjeshta. Por kemi një surprizë se nuk do gatuim vetëm neve. Sot por kemi me neve bashkë Marinin. Marinin, kampionin e MasterChefit që aktualisht na ka skualifikuar, po sushi është nona për sushi. Nana. Pra Marin, kemi gjithë ingredientet, por duhet thosh kamerave do marrni, merrni çënim ingrediente thuaj dhe vazhdim direkt me sushin. Si mendon? Shif këto kamerat. Ska që është e the punë, me të qenim gjithë ingredientet, të pak ingredientet që kemi. Marini është i fokuzuar direkt e gatimi. Ashtë gati për të gatuar. Sushi për 4 persona ju duhet 2 avokado, 1 kasravec, 1 pesh koc, 1 lajm, 2 domate, 1 wasabi, 6 copa alga deti, 500 gram oriz, 50 gram vinegret orizi, 1 spec tjegës, 100 ml ujë, 50 gram salt soje. Pra, kemi gjitha ingredientet gati, Marin. Marin, tani... Do i lënkosh vetë ingredientet? Po, vazhdo për të tonë ingredientet. Ata, kemi... oriz për sushi. Po? Kemi... kemi ujin. Ujin. Tu kemi një shurup që është i gaqo për të marinuar. Ufull orizi. Po këto që janë? Kemi avokado. Bravo. Kemi ufull orizi. Yes. Kemi domate spesa. Kemi... peshkun koce. Po. Kemi limon. Jeshil, që është lajm. Jeshil, që është lajm. Po kjo e zeza këtu? Ndërsa jo është salt soja. Oh. Kjo këtu? Wasabi. Po kjo? Kasravet. Po kjo? Kjo është e që rëdullë e sushi. Është tapeti sushi. Po kjo? Alga. Alga, që shikoni që a kampioni. 10 vjeq. 10 vjeq ne, e përgëzojmë, sepse realisht janë shumë pak të do 10 vjeq gatuajnë. Përveç nesh, se kemi gatuar dhe 8. Kemi qenë qik të vjeq e që gatuajnë për prindit që punonin, por sot për sot, gjesh një qunë që din gatuaj sushi në mështë të ndë. Që nuk rinjë gjithë ditën vetëm në internet, ose të duveluaj të MyPad, por edhe dhe gatuaj. Në shëtë vërtet e po jo? Po. Edhe rri MyPad dhe kompjuter, por... Shikon receta. Si kam ato, ose kur kam u kohë lirë, se më të gatuaj. Bravo. Toke këtu je kampion. Tani, vazhdojmë direkt do më rinjë gatuaj më rizin, ndërko unë do shkiletoj peshku. Tani, direkt procedurën e rizit. Hola! Procedura e mbaj me nuk të të mbunit përndaj. Kemi shpërlar orizin. Kemi shpërlar orizin dhe sa uj të rikëthejmë në gjë normale. Dhe pastaj do të ahezim në... Të njërë që do të zimë bashkë me ujtë. Do të zimë bashkë me ujtë. Orizi ka të njëtën peshë. Dy kupa oriz, dy kupa ujtë. Se duhet të themë atë procedurën. Procedurën, vazhdo të ujtë. Sa minuta? Sa minuta? Sa minuta në fare? Ate të shpigoj unë. Dheri sa valon uj, bashkë më rizin pastaj, aty e fiki, me lejnë të pushoj pak, dhe pastaj dojë që në një tas të pushoj bashkë me vinegretin. Sigur bëjt pilafi. Betëm se të sobat du në nëndurin. Pilafi bëjt një soj vetëm se shtori. Bravo. Të sobat du në duhet mos i shtypë shumë. Edhe pak më minuta. Qekë në unë për pilafi? Shkemi ndezim. Ok, dhe sa ndezim sobën, unë po sfiletoj peshkun. Peshkun që kemi dhe marrë gjatë pastruar nga marketi. Marin, kujdes me dorën ku, sepse fiket. Pa. Se këtojnë si iPad-et që përdorë ti, ato digitale. Vedo se nuk kanë ekran, po butonat janë dhe tuk. Ba, i edhim ujnë. Edhim ujnë, ma... Na ngrovet pak ujnë, se kom. Dhe pastaj do edhim direktorizë. Ola. Do merëni, kujdes. Do merëni avokado, ajde se më kartonë se tjerë kampioni i thikës. Êshtë thika me madhe se Marini, po... Dhe kohë duha është dhe me peshkun, sfiletim duke eqër dhe halët. E dhe presim fije, fije, përsa e peshkun që të vendosim mrenda kësushit. E presim dhe avokado. Pra, ja ku i kemi dhe avokado, fantastike. Qëva ka avokado, shpegoja njerëzve që ka dhe bërthamën brënda? Po, ka dhe bërthamën brënda, po në një mënyrë shumë të letë mund të hiqet. Bravo, e si hiqet, ma të regojnë pak? Ja. Ja, kujdes atë dy gishtat, se po në përdurohet dhe gishtë bashkë me bërthamën. Qo se jeni
në fakt të mirë që avokado është e butë, atëherë keni më shumë mundësi edhe nuk do lodhën dhe më pak, për të e që më bërthanë. Bravo, që kampioni. Po Marin, kush ka mësu me gatu, Marin? Kush ka mësu me gatu? Vet. Vet? Për të s'ka mësu mami? Do më thëmë, në më shikoja mami, pas taj. Po, një pyetje kam unë. Fillova gatoja gjëra që bënte mami, fillova të bëja gjëra të lehta edhe pastaj fillova të shkoja nëpër nivele më të larta të gatimi edhe më të rrezikshme. Oh, pa bravo. Ti ti çeke kështu, ti do bësh guxh. Ti bësh guxh një herë kështu brenda 15 vjeçeve, vit çi vjeçeve. Vjeçeve? Vjeçeve. Brenda 15 vjeçeve. Pra, ne na po valon ujë, tani do hedhim direkt orizin, dakord? Por nuk i kemi shpjeguar akoma njerëzve që po ndjekin këtë shtëpi se uji i orizi, uji për zero orizin nuk ka nevojë për krip. Sepse kemi stacionin e sojës na shoqëron bashkë. Jo, kemi ufull me orizin. Ufull me orizin plus shije në detit. Edhe plus sarcën e sojës që është shumë e krepur. Ja pra, vazhdojmë e hedhim brenda. Opa! E ti do më ndihmosh ta përzij tani shpejt e shpejt? Po. Bravo! Unë në kopë e bërëzije i pa. Po. Dhe juve vazhdojnë. Po, ku të vazhdojnë? Ju të vazhdojnë, digim. Vazhdojnë ti bëjë vetë. Ashtë më vërte shumë simpatik Marini. Gjithashtu i ka hyrë në zemër gjithë publiku që e ndiqte MasterChef Junior. Ua! Edhe pse, po, ta dim të anini sa këtë vogël. Kush ishte aji që të eliminoj ty nga qerek finale? Se ishte dhe qerek finale, apo jo? Le të tëjmë qerek finale, se nuk ishin në episode paka shumë parë, nga që ishin shumë veta, e du të eliminoheshin shumë veta për një episode. Nga shefat, mund të tëmë. Nga shefat? Ku që të ishe që u re, me rep të shefat që ti me ndonë që u re më shumë? Jo mund të tëmë që mund të reja, sepse të tre shefat ishin super, po Juli ishte mirë rep. Juli ishte mirë repi? Bene. Qa du i thoi të që nuk e kemi Juli këtu, qa du i thoi në gjë këshu? Mos më gjikom, ha? Ja. A zi gjë? Dhe i thoi që... Mos e këpëtën. Ske për gjë thënë, ha? Maj se gërët. Në aftu pasaj neve ke veqë, mos e vetë me edhe. Do t'a pysje se qëfar gabimi kam bërë të kë pjotajnë. Marin, që kemi, unë dhe Alko kemi qenë të dy dhe Master Shefa? E di, kam 3 vite, 4 vite që e di, sa ka Master Shefi që ka fillu. Bravo. Marin, dit të heqet lekurën peshkut, se kemi sfidën tu peshkut, ne kemi heqet lekurën komplet. Tani, si do e heqim do halët tu? Halët do e heqim? Do prejnë këtë të pisë. Bravo. Kujdes mos prejnë së gjishin mua, bravo. Okej, edhe pak, perfekt. Edhe pas taj duhet i presim në pjesë shumë të hola. Duhet i bëjmë shumë fje gjata kse rrada, sepse duhet vetëm duhet mbushim brenda, nuk duhet vetëm peshku nga sipër. Pas i saj dhe Marini, duhet i heqim filetën shumë për zgjatit, duke i hequr kë pjesë e mesit, pjesën e halve. A provoj e nukon? Edhe s'ka mo halve. Fje e këshu, Marino. E pra, ta provoj. Hopo? Ja, pështdo. Pra. Më trasha? Më trasha. Po, maje me dorën tjetër. Pa. Kujdes gishtin, kujdes gishtin. Bravo. Stop, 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 stop. Kaq duhet majmë, trash. Sepse ti e din sekreti i sushit qili është. Pak oriz edhe shumë pesh mrena. Sepse ne do bëjmë ato pjesët e makit. Edhe peshku duhet jetë krudo. Normal. Kemi gjithë krudo. Por, përveç karkalesa. Sepse karkalesa në jere dhe mund të skushen. Bravo. Por duan thjesht të marrin në ngjyrë dhe të kenë butësi brenda. Bravo. Okej, un po ikë se di ka gjitha. Nuk ka vetë recetën. Ciao Marini, ishte kënaqësi e madhe. Ne po da. Oh. Mirë se orizin, gjë që është shumë e rëndësishme që ne mbasi e mpin gjithë ujin, do e ulim pa gradacionin që mos na ngjis dhe do e lejm aty që të rri, që të pushojë dhe gjithashtu vazhdo ngatuhet me avullin e saj. Tani... Pra, nja Marin, hajde përgatisim dhe avokadon, tani do në duhet një luk e vogël, ose marim këtë lë pjesët. Ate për avokadon, për formën e avokadon zdi gjë. Oke, jo, do e marim thjesht kremi, së do e dujmë brenda, pandaj, me i eqim gjithë pjesën e butë që kemi tastu. Li, ja, sa fantastike. Opa. Nja merë me këtë,
E që edhe këta tjetrës. Gjashtu do presim edhe kastravecin. Fije, fije, bëj shumë të holla, të një. A mu da bëj unë se disë si... Ti vazhdo me avokado, ty të kemi bëj gjitha. Ja, me përqenë energjia që ka, do t'i bëj gjitha vetë. Ti bëj unë, ti bëj unë. Bravo, bravo, Marini. Të vendosë duke të lirë gjithë ingredientet. Do mendoj do bësh një kampion me vërtet sushi një ditë. Edhe por nuk duhet të gatuaj vetëm sushi. Duhet të gatuaj edhe gjëra tjera. Edhe gjëra tjera. Domethënë i bie që ëndra jote është të jesh një shef kuzhine. Po. Ëndra tjera ke në jetë apo jo? Desha më bë piktar. Piktar? Ti e di të shkon shumë mirë piktura me gatimin? Po, së prap. Dekori ka shumë lidhje me pikturën. Bravo. Edhe kuzhina është art. Bravo. Bravo. Edhe kam qenë piktore o Marin, ku kam qenë i vogël. Pastaj lash pikturën si fillova të punoj nga 12 13 kuzhin. Ai sikisha më kodu vet. Lash për kuzhinën 8 vjeç. Bravo. Ti ke marrë në avans. I pas ke ide të çarta shoku. Çfarë bëro doje? Jo. Pra, ja pra, shikoj avokado për me. Pra, kemi shikojmë dhe orizin, që do akoma pak. Marina, mund të themi diçka se ti mbas nuk e din? Ke kështu kafë shpjake, në mace, në qenë në gjë? Ja. A, okej. Tezja ime ka... Unë them që tezja ime ka... 10. Mace? Mace. Bëllo! Mace! Sui, tezja që se gatun avokado në herë, mos e japin avokado kafë shve se vdesin direkte. Adi. Bravo, a dike. Shumë në qishme. Sa gjëra dike, po. Të thartë, a kemi këtu letrën. Jepa! Ja për të jasë të letrën. Që pasërëm duar, pastaj ti e din se kuzhinierët. Po, duhet pastruar shumë duar. Shpesh? Sidomos, për mishin në... Për filetën në pulës, duhet të pastruar... Duhet i pastruar duar shumë njerë, sepse ka shanse që mund së muren. Po, ti qenge... Ti qenge dhe doktor? Pa, se bërë dhe kur së nësie. Këmë një letër. Edhe prap... Marë një letër. Këmi marë një domate zemër kao, është fantastike. Ha, edhe tjetër, shifë dhe nuk është koshë të herë, dhe? Ja, morë në dorë. Te herë dhuna, oba. Ta, direkt, vetë në kujdes. Si ta presë. Fecat dhe i presim shumë për zjati. Shumë e mënyrë. Shumë për zjati, njërë. Kështu? Jo, jo, kështu shumë nga drejtë. Ja, kështu. A. Jepa. Tomate zemër të kallë, fantastike. Stop, jepi, pam, hajde i presim bashkë. Kujdes gishtat. Ja, edhe një tjetër. Tashi, mua, unë mendoj se duke qenë kuzhinier, du t'kesh dhe sukses me vajzat, Marina, apo jo? Duhet kem, po. Duhet kem, do më thonë nuk i kje akoma. Por besoj se do kem, sepse me ushqimin tim do vim me vajzat nga mrapa. Do t'bëhe shoti ti romantik, duke... Dashuria vi ka stomako, Marina, si gocave. Pra di, ja heqim para. Voilà, ja heqim dhe këtë, ja t'i bëjmë me këtë, pas ata e pëtikëm direkt. Duhet i bëjmë trasha apo t'holla? Jo, t'i bëjmë shumë t'holla, pra ndaj i eliminojmë këtë pjesë. Edhe bëjmë ca t'holla, shikoj Maristela dogle, kështu. Ja, oh, yes. A të bëjë eru? Vaj. Gjithë më kam dëshirë. Të bëjë unë. Tani, tani që more famë nga MasterChefi, tani vajzët njohin më shumë. Gjithësi se kam shumë më ndërnatë. Më shumë duhet për që ndrojnë të mësimet dhe të guzhina, sigurisht. Kjerë gjitha shumë e bukur, bravo. Voilà! Pra, do kemi gjitha gjërët e prera, si postojmë të ljerën, sepse pasaj do vim këtu, ti mbledhim sushin. Hopa! E diti që nuk do vëvë... A i ka paku, ku gatuan pasta? Të kemi putu se gati? E ka bërë një 2-3, mile zje mu do të shpia. Ku do të shpia? Pa. Mëse? Isha të gatu? A rëzë janë fikse në kohë, po... Iko, 50% i shpirë. Patatës të kuqme, edhe veç kutela të një zjarë. Marru mujnë aty, iki më vratë se normalisht do përja të zhurme që të bënë me frikë. Edhe iki më dhobët të kjo të e me qëllës. Më duke që ato fmi të veç, i vetëm në shtëpi, që bërë të lemë që në vetë në fatmëzit të tyre. E super fin. Pra e që më rizin edhe në direkt në një tasë, të pastaj... Ne do shtrej maltin. Jo do shtërë marrë të zemra, po t'i edhim vinegretin. Upo, në një tasë dhe... U thume në... Bravo, bravo, zemra. Edhe pastaj dhe t'atë razojnë njërë që... Ja, pra. E, ma ki lënë shpesin gjysëm këtu, eh? Po shpesin? Ja se brezë unë për shnoti. Ta Marinis dhe me bërë gjitha vetë, ku plotë. Pra, eja këtu, ma përgjit i ta një shpet e shpetu që... Me dorë, se bëjtë edhe me dorë. Jo, me dorë, se shumë e ngrotë aktualisht. Pra, t'i themi edhe për publikun që... Orizin, sa heqim nga zjerja,
Pjedhim udhën në ashtu se që është ngrohtë. Dhe përzihet. Dhe përzihet. Po deshe me durë. Voilà. Ta edhe pak, ja ta përvejmë tani pak. Ta fantastike është. Edhe pak fare vinegret. Jo, jo, edhe që gjithë. O Marin, a i mburë në herë me shokët dhe me shokët se ke qenë televizor? Ja. Bravo. Në jarë që rrallë. Rrallë, shumë rrallë. Shumë rrallë. Bile dhe sot. Hapu se unë kam qenë televizor. Hapu pak. Hapu pak. Sot më buraj qik. He? Sot më buraj qik. Ku ju mburë? Da që më mura për parësën në shkollë. Me vërte? E tjetër e bërë dhe zysha. Edhe zysha të vendohë dhja këtë dhjetë, sot, ha? Se zakonisht një prikë shumë një dhe nëtë. Dhjetë, për qëfar? Kërë që një masë të shepë. Me gjithë thepë, një atë japin një përgjime shpejt e shpejt, që të ndimoj dhe unë, që nuk e di kur e shokë që të vogël nga siber. Imi mësu me të ftuar të shkurëtër, me thonë të drejtër, po di e rekord. Ej, këtu i kemi gjitha, do vejmë edhe avokadon këtu afer. Jemi edhe një djallë fantastik. Mi gali për bushe. Po, limoni të që në duhet. Kush? Limoni. Limoni dhe jetin dhe i marim, sepse në guzhinën të stike, përdojnë edhe lajmin. Kone... Sa? Lajmi. Lajmi është një limon. Një limon jeshil. Jeshil, që i shkon shumë një realisht atyre gatimeve azjatike. I ezalton aromen. Si kur ti kushon të klasat e zelton me të përpasin të ndër të unë një mëj mirë, edhe lajme këshu u prezentohet sushit. I bunë më të mjene gjërë. Kupto? Oke, se kuptoj. Hajde, shkojmë të bledim. Po su pas gjatike, ti për botën? Normali di me bërë. Ne pile sa të gjerë këtu të tërgjëmë dishka të vogët. Ka një kapelën të mërë. Kemi këtë kapelën këtu, kemi qenë nga Tajlanda. Qikoj si dukesh me këtë, hajde këtu. Një kinez e vogël. Po të kishe dhe i biciklet me tre rota, fix. Si gangsterat. Tani dhe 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 kështu. Edhe mashtë ty, dhe i fund. Të kapelin e përdorin ato që mos i bi djeli, më falin, kur bje shumë shi. Më shumë e përdorin dhe fshatarët e zëti. Oke. Ua, i di ka gjitha. Po pra, se fshatarët shkën edhe mbjeli më darin orizit. Me përmale bje shumë djeli. Po, ose ato që bje shumë shi. Nuk ka palate. Ku, atin? Palate. Po, palate. E përgojnë dritën e djelë. Sigurisht. Ta i dolejmë të stofët i qikë? Besi se duhet të lëkë këto. Okej. Bëllë në kinesën të, e? Ne dolejmë u rizit i stofët pak, edhe për një 10 minuta do vazhdojmë direkte me rotullismin. A ishtë një portokan, ku da hajmë për. Ja. Jemi gati? Êshtë momenti ytë ideal tani që t'i shpegosh publikut se si bëhet sushi. Ja ku e kete tapetin edhe shpegoj e gjithë shka. Atërë. He, shpegoj. Alga do vjetë këtu. Po. Duhet bëndi kujdes në sgriset, sepse alga zakonisht është shumë delikate. Mhm. Do mërë një rizin. Po, ja. Vaj. Opa! Dhe do t'a shtroni me dorë. Unë dhe të ashtru me dorë. Të gjithë e të vendosë unë ti për dërgishtë dhe për të bërë hapur, mirë? Oke. Paj, vajta. Po të gjithë e për hapet. Atërë, do fusë si gjishtat, edhe do për hapet. Edhe faktu? Edhe një kuriozitet. Po? Që e përdojnë shefat, në fakt, do duhet t'i lagësh me uj. Shive që apë bëjon? Duar. Ego, që mos të gjithë dhe do rizit. Mos të gjithë dhe do rizit. Duar të tua. Ja, e ja këtu, ja ku e ke. Lagi qik, tak, tak. Edhe fillo hapo rizin tani, bëje, bëju, mësoj njerëzë si bëjmë kampionet dhe vërtet, sushi. Okej. Sushi do shtrohet këtu. Dhe do më duhet edhe pak rizit. Do rizë, mësë vetëm të ujmë mua të ndimoj unë, ja. Pak tu. Pak. Pak të këtësebi tjetër. Shiko që a kampioni që jenë. Pak tu. Jo shumë. Vale. Po këtë u, do pak. Ja. Po, oke. Tani, besoj që jesë po të ujë se gazi. Tani, si pas dëshirës të uaj, unë të vini speca. Domate du i vesh? Domate, jo. E dije që nuk i përqenjë domate dhe në tha parë, mund domate dhe s'du domate. Ja, vejnë edhe një? Vini peshkun krudo, që është shumë rëndësishëm, por mund bëhet edhe vetëm me perime. Po, sigurisht. Vegetarian, bravo. Se respektojmë dhe vegetarianet. Mund të marrësh avokado. Po.
Dhe për mua që të mos zë shumë vend, mund të javësh për sipër. Po, avokado. Kjo është gjë shumë e bukur. Do i vesh kastravec. Do i vëm kastravec. I përdorë gjitha përveç domateve. Dhe domate do i vë për ktasë. Tani hajde laj pak duar që mos bëhet pjesë alka përsëri. Bravo. Arrova që duhet. Nga poshtë. Bravo. Po sa rrot përdorësh tapetin mirë, ha? Me tapet, a vashëvaj duke të dimu. Ja të pak letë, që ti thashtë, tani s'kemi me orizi. Hopa. Kemi, që të bëjmë së shtetë. Po, së nërmasht. Për momentin vetëm një për i pjaqë dhe degustojë, pas taj të vazhdojmë deri mas ditë e vonë të bësushi. Atër, harova fare, që du të bëjmë me tapet. E marim, e bështjelim mirë. Shtype, bravo. Pas taj e... Eqim tapetin. Eqim pak tapetin. Bravo. Dhe pas taj e qërn pak te. Bravo. Tani? Qërn pak te. Tani mund të mbledhës me tapet. Dhe tani mund të shtypim. Po jo shumë. Jo shumë fort, por doj qik fort. Që të marrë... Sa të marrë formën. Që marrë formën. Bravo, kampion. Atërë do mërë një... Thik? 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 Jo. Të do? Një pjatë, sigurisht e po të jakë. Për mua mund të bënë një pjatë. Qime ku shë e gjë interesante, që ku kemi sushi, shkemi të reqim mirë, edhe i mbyllim dhe anët, përndaj, i shtypim dhe këto anash. Që të përdojt edhe ajo. Që mos të dalin produktet jashtë pra. Ja, du bëj gati një pjatë për shërbimi, ku du i edhi pak salë, soje, edhe pak wasabi. Kujdes me thike, Ramon, më e me maj e poshtë. Ta bëjmë dhe nga anë tjetër, jashtë e barova. Ta, ta shtypi mje që mos nga dalin produktet jashtë sistemit të sushi. Dhe, tani, voilà, e ke gjithë të dhe. Atërra. Vejnë ca pika wasabi këtu. Pa e shtypur, sepse për ndryshe qaj, ja të tragejë, ta presun. Shive, pa e shtypur, duhet me lëkundër thikën, një, ja, lëkundër thikën, dy, duke mbajtur tre. Në ta provojë? Ja, provojë dhjerë, vetëm lëkun dhe tikën. Okej. Bravo, pa fort. Shiko sa bugur? Bravo. Unë me vendosë ke pjatët të një. Shiko sa bugur? Shiko sa fantastike kanë dalë të sushit. Një. Aha, që da bëjmë edhe një sushit tjetë. Po normal, që du është? Normal, gjithë ditë sushit dhe bëjmë ne. Muse vit me në fare. Gjitha turisi kemi bëjmë ne, dhe bëjmë sushit dhe bëjmë ne. Me gjithë se na falni. Se? Vetëm se na u prish pak kjam. Tani, duhet një kupë e vogël kujdes që kemi këtu në kesurtari, që ti vendosim salcën e sojës. Eja, që këta prezentojmë pjatën e parë, pastaj do bëjmë tjerat më vonë. Do provosh sushin që ke bërë vetë. Eja. Eja, kemi kupë, tak, bra. Pak salcë soje. Ti provojnë të pak tjerë? Se në ty nuk pëlqen, e ka tu në nuk pëlqen? Nuk pëlqen. Hajt. O... Eja. Sushi për 4 persona ju duhet 2 avokado, 1 kastravec, 1 pesh koc, 1 lajm, 2 domate, 1 wasabi, 6 copa alga deti, 500 gram oriz, 50 gram vinegret orizi, 1 spec tjegës, 100 ml uj, 50 gram salt soje. Pra kishte receta fantastike jo për sot, një sushi mrekullueshëm. A pyshë publiko në ka marrë recetën për sot? A keni marrë recetën për sot? Përgjigje mu se nuk do përgjigje publiko, po, keni marrë. Një recetë fantastike dhe shumë thjesht për të bërë, super, super e mirë. Faleminderit Marini që erdhe me ne, ishe shumë një kampion shumë e bakë këtu. Tani... Edhe thuj, Mosaroni, shdo dit nga honet e i të prejmë dhe krypë dhe piper. Ke kamra ti. Mosaroni. Faleminderit që shime neve, miro pafshim, qao, përshëndet. Qao.